Duke nisur nga kjo dit e diel, në orën 10:20 paradite, ekrani i radio-televizionit shqiptar do t'i dedikohet fëmijëve. Në fakt, Luaj me mua fillon rrugtimin e ti të dytë këtë fundjavë me shumë surprize, rrugtim, lojra dhe të qeshura në moderimin e Bledi Strakoshës. Mirë se në erdhe sërish, sa shpejt na erdhe, o Zot. Po, më mori malë, me shpejt malë, sa mirë. Bledi, Luaj me mua ose Luaj me Bledi? Po, ka shumë bukur e keni gjetur. Po, faktikisht ata nuk do luajn tamam me mua, do luajn me të ftuar, se kështu jemi gjithë një familje. Le ta nisim pak nga fakti që Bledin tani e shohim në ekran në ndrejtimin e një emisioni për fëmijë dhe për mua ishte një surprizë, sepse në momentin që fola me stafin tim dhe po diskutonim, thash Bledi emision për fëmijë, sa i qef. Dhe u lumturova sepse më pëlqen shumë ajo fash para dite, ditën e diel, ka një audiencë të jashtëzakonshme. Të gjithë jemi në shtëpi dhe kërkojmë diçka për t'i treguar fëmijëve tan. Dhe në fakt nuk ka. Pra ka çdo gjë, por nuk ka diçka për fëmijët të cilën e gjen rëndom në të gjitha televizionet e huaja, të cilat kanë, por jo shqiptare. Kështu që unë të komplimentoj shumë dhe dua tani të di më shumë për këtë format. Atëherë, ne zgjodhëm posaçërisht orën 10:20 të ditës së diel, pra më njëherë pas edicionit të lajmeve, sepse tipikisht Radio Televizioni Shqiptar, sipërpara viteve 90, si pas viteve 90 ka dhënë teatrin. Tani ne do i zëvendësojmë këto teatrot me shpresën që jemi pa aq cilësor edhe aq të denjë që të argëtojmë, por dhe të edukojmë, po themi, brezat e rinj, të cilët çdo të dielën mëngjes janë edhe me prindrit, kështu që do edukojmë çka edhe prindrit, se ka nevojë ndonjë. Ka të gjithë. Po bëj, po bëshaka. Sigurisht se në përgjithësi Radio Televizioni Shqiptar ka fatin e mirë që të ketë një audiencë cilësore. Në qoftë se përgjithsisht televizionet private kanë shumë gjithë përfshirë se kategorinë e audiencës, kam përshtypjen, pavarësisht unë nuk kam ndonjë statistikë, kjo është thjesht një ndjesie ime, një mendësim im, që ne këtu në Radio Televizionin Shqiptar kemi ditur që përmes programacioneve që ofrojmë, programeve sigurisht cilësore, të rreqim më pranë vetes një publik që ndoshta nuk është dhe aq sasior, por është pa diskutim më cilësor se sa një publik gjithë fërshirës. Në këtë sens them që do na mirpresin dhe do kemi pak detyra për të bërë për edukimin dhe shumë për të bërë për argëtimin. Unë kam nisur me programet për fëmijë eksaktësisht në studion ku ne jemi me Katrin Gjoçën, ku kam qenë shumë i vogël në fillim të viteve 90. Dhe nuk jam ndarë fëmijë. Paska dhe histori shumë e bukur nisja e këtij programi. Po, je ndarë, sepse ke për një kohë të gjatë je marrë me vite rritur. Eksakt, po. Shiko, ne së pari neve nuk rritemi ndonjëherë, ne fëmijë jemi. Je marrë me fëmijë të rritur, pra je marrë me emisione serioze. Kam realizuar paralelisht, sidomos për kanalin tim YouTube, formate që për shembull si në prallë ka qenë një format ku personazhet publik rrëfenin prallat klasike për fëmijët. Kam realizuar një emision më hershëm në Radio Televizionin Shqiptar, Miku i Mimi ka 4 putra, ku përpiqeshim që fëmijët të njeheshin më shumë me botën e kafshëve shtëpiake. Pra, më kanë shoqëruar pasere bashkë me formatet e tjera, si me Bledin Blu e shumë radhë. Dhe jam shumë i lumtur që i rikthejmë kësaj atmosfere. Studio, se po flasë shumë, ju më thoni mjaftë se rezioa. Jo, jemi më shumë me gjithë vëmendje në fakt. Studio ku jemi më gëzon akoma më shumë, sepse ajo është një studio ku vite përpara unë kam marrë pjesë vetëm në dy radiodramatizime që realizonte Radio Televizioni Shqiptar në mesin e viteve 90, po aty vinin aktorët nga më të njohurit, që nga teatri i kukullave sigurisht, por edhe nga teatri kombëtar. Pra është vendosur aty studio. Pra një studio që tipikisht ka qenë dedikuar për fëmijët, në versionin radiofonik, ne tani e kemi kthyer në një studio televizive shumë të këndshme. Faleminderit. Është tek spoti që ke publikuar. E kemi zgjedhur pak retro. Po, ishte retro, po t'jep një atmosferë ngrohtësie. Edhe kam përshtypjen që duhet vërtet. Si është tani, ke marrë pak nga të gjitha këto emisione që ke bërë përgjatë këtyre viteve për ta përmbledhur dhe për ta sjellë në një. Eksakt. Atëherë, si duhet të ndërtuar? Do të kisha dashur që ndoshta kemi mbetur për sezonin e tretë, nëse do ta bëjmë dhe shpresoj që të vijojë si format, që të ishim pak, si thua, më në terren, të kishim mundësi që ajo fjala luaj të ishte më e mirëfill. Në rastin konkret, të luajmë vërtet. Në rastin konkret, neve kemi zgjedhur çdo javë dikë që përfaqësojnë densisht një profesion të caktuar. Sigurisht përfshirë këtu dhe artin. Edhe personazhet një orë, besoj, apo jo? Jo do mos dëshmërisht. Pra mund tjetë një mjek që nuk është shumë popullor në kuptimin e emrit që t'i lakohet në media e këshu, por ata që kanë hequr picirë dhe që kanë shpëtuar prej ti, sigurisht e njojnë.
dhe fëmijët bëjnë pyetje thjesht rreth profesionit, me qëllimin dhe titulli i rubrikës është shumë interesant, çfarë duhet të bëjmë kur të rritëm. Okay. Se secili prej nesh kur ka qenë i vogël ka patur një ëndër profesional. Valeri ka qenë gjithmonë aty. Ose Valerin politar. Unë dua të bësha doktor dhe astronaut, se çfarë do të kishin këto në Kosovë ndonjëherë, po s'u bëra asnjë rast tjetër asnjë. Valerin policë dhe doktor. Doktor të dëshirojnë nënën me gjyshin, aty e kishte gjithë hallin. Sa i mirë. Po atë policin e kaloi me kohën, me sa duket, se si duket ishte tek ajo lufta mes të mirës dhe të keqes dhe kuptoi që që është lufta humbur ajo, kështu që. Ku do na vjen te unë në program? Patjetër, nëse ti e fton me shumë kënaqësi. Po, me shumë kënaqësi. Bile të ftoj me gjithë mamin dhe mua. Wow. Patjetër. Ti bëj pyetje profesionale mamin, di shumë. Bad moms, ftohen mamat. Që s'kan kohë dhe ajtet e minxhirit të gjitha, mbanë mund intervistën tonë të fundit. Nuk kemi live. Nuk kemi live. Po, po, ishim live, jo live, me regjistrim të me Bledin, po ishte një moment shumë i bukur ku ku mori telefonin. Fjodora mbante merak. Dhe në orën 7 tha që do vish, ora është 8. Edhe i thash, më kupton sepse nuk duhet të japësh orë fikse një fëmijë asnjëherë. Po, s'është duke numëruar minutat. Jam rrugës. Kam pasur në fakt kam një shoqe e cila gjithmonë thoshte, ne ishim po themi në Durrës. Në Laprak jam, po vinë. Këto mashtrimet e barda, po që unë kam shumë bezdi. Në fakt, në të drejtën dhe përpiqem që të jem korrekt, po në rast të konkret të s'kisha asnjë faj, ishte faj produksionet. Përveç rubrikës, kjo është një rubrikë. Një tjetër rubrikë është si në prallë, pra ai format që përfisja më herë, po mendoj se sjellim në versionin në studio, ku fëmijët në fund pastaj ne japim dhe një këndvështrim të moralit që kanë mësuar prej prallës ose fabulës. Nuk besoj se ndryshojnë prallat siç i ndryshojmë ne mamat fundet për shembull, prallat. Si e ndryshon ti prallat në fund? Pra unë ne bën gjithmonë me fund të lumtur, ti pashtu janë ato. Borbarda vdes dhe duhet të puthet nga princi, por i ra të fikë. Okej. Po shikoj aty shtepi që vdiqet dhe dashuria zgjohet. Mesazhi fort. Dhe zbulja situata. Dhe nga dashuria. Pastaj dhe këto tjera që ne, me thënë të drejtën, i kemi ca prava që janë çik horror. Po, po, po. Jo, jo ca, kemi shumë. Po po të kanë ndryshuar këto vitet e fundit dhe janë shumë problematike dhe këto libra të rinj që kanë dalë duhen parë, duhen lexuar me shumë. Jo, ne bëjmë përzgjedhje në fakt edhe këtë qëllim kemi, sepse sot edhe fëmijët, edhe filmat vizatimor që shohin janë shumë aksion, ka shumë madje edhe armë, duhet të që është totalisht e papërshtatshme, si në game show, në lojra, video lojra, po aq edhe në formate hollywoodiane, madje të Disney-t, ka shumë dhunë në një kuptim. Dhe ne duam të përqendrojmë vëmendjen tek prallat klasike që kanë një mesazh shumë të fortë njerëzor. Sigurisht, është vërtet. Ai që kanë zhvilluar viteve dhe kohë. Patjetër, nuk vdesin kurrë ato. Nuk besoj se do vdesin. Okej, rubrikë tjetër. Në pjesën e fundit kemi Ku shkëndon, kemi titulluar ne, është një titull, mëse tuaj, standard klishe, sepse transmetojmë muzikë të mirë shqiptare dhe të huaj, në përpjekje për të parë nëse fëmijët i njohin, po dhe nëse ata nuk i njohin, marrin një informacion. Sepse unë mendoj që është e rëndësishme që brezat të përçojnë vlerat tek njëri tjetër, edhe artistike. Shumë interesante. Fund të ditës, arti na pasuron shpirtin dhe mendjen. Ky është formati pak a shumë. Do ketë surprizat e pasershme, 40 minuta. 40 minuta është vërtet shumë mjaftueshëm. Po, po, për fëmijët, dhe fëmijët i keni përzgjedhur, kanë bërë një casting apo do t'i ndryshoni herë pas here? Ta shohim fotin? Si thonë? Le ta shohim pak. Ta shohim pak, lutem. Se është shumë i lezetshëm. Njëra nga batutat e regjisë ka gati dhe mund të na e fusi spotin. Wow, sa i fuqishëm. Po jam specialistë. Sa vjeç e rëdëm? 8 ose 7. Po pse e the kështu 8 ose 7? Tani është 7 ose 8. Kishe qef të ishe kameraman? Jo. Pse? Të do bëjmë ushtar. Mos për topi mamet, ja, ku e ke? Inshallah nuk është i shtrejnë, se këtë e kemi punë. Ta vëndu ratë me pa me ratë. Luaj me mua, një program nga Bledi Strakosha. Sezoni i dytë, nga 23 tetori, çdo të dije, ora 10:20, premier në RTS 1HD. Në fakt, fëmijët bëjnë me rajqe dhe gjërat lezeshme. Po, ja, i do të toshtë në fakt që është 7 e gjysëm, të mamë të mamë, po unë e gatë smoja, që edhe bethënë, da e mëndjen. Se fëmijët kanë gjithë më të shumë tjenë më të rritëm. Do, sigurisht, gjithë më fëmijët do. Rritëm, pasaj do anë dhërë më është të vështirë punosh me fëmijët, se ne një kemi në shpi dhe nga ndonjëherë që rëtitemi. Jo, mua më kanë qëlluar fëmijë shumë të mbarë.
Realisht. E kanë shumë qejf televizionin. E kemi rënë re edhe kur kanë ardhur këtu në studio, përveç në një fëmijë që nuk i rrihet nga nëna natyrë, se nuk rri dot në një vend. Të gjithë të tjerë kanë shumë e marrin me shumë në raste që i bin me shumë dëshirë. Po mirë, ka dhënë zeta ato nëse do ftosh një fëmijë të rrisëruar. Ta bëdon një gjë për shtëpi. Jo, kanë qenë fëmijë shumë të mirë dhe unë mendoj që nuk është rastësi asnjëherë një fëmijë i mbar që në moshë të hershme tregon edhe se thua punën që prindi bën me të. Është e bukur. Po. Kështu që kam qelluar me fat, në kuptimin që njerëzit që kanë dashur të marrin pjesë në format, kanë qenë shumë njerëz qytetarë së pari, shumë korrekt, më kanë ardhur në orar, se gjithmonë ndodhin vonesa, kur ti ke një program me fëmijë. Nuk ka patur surpriza, mua më shofin pak kështu si zysh ata. Se këta kalamet e veqin një vetëm zyshat, do të një njën femrore se në përfilore ka vetëm zysha. Se në fanë para ka profesor në marrë. Në zysha, zysha, edhe ata të merohen pak. I the nuk do e marrë më po gjurën. E kemi gjithë të gjurën e kërë bashkë. Me gjithë ato janë surprizua, sepse fëmijët kanë gjithë mund si që e pamet nga spoti batut. Batut, po. Kërët pa parashikuara, situata. Pra gjithë mund ka një lojë. Ka një lloj bukurie kur ka fëmijë që janë paparashikueshëm sido që të jetë. Pra nuk mund ti, sado që ti mësosh ata prapë të nxjerrin diçka nga vetja të cilën e kanë më të skenar. Jo, fare. Ne lidhem me profesionet sepse ata nuk kanë një informacion të plotë rreth atyre profesioneve, kështu që ne së bashku me Ariana Seminin, që është kryeredaktore e programit dhe jemi kesh shumë e mirë imja, sigurisht e përçojmë një lloj informacioni paraprak tek ata, duke i sugjeruar tek këtu që ndonjë pyetje. Po sigurisht, ajo është një nga tre pyetjet që mund të bëhen, pra ditë të tjera janë. Ka fëmijë vërtet shumë interesant që ti mendojnë që, po. Jo, kujt të kujtohet pyetja? Po, po. Një nga të treja, do më të nuk e kanë të shkryuar jo, që ta mund të thonë dhe të treja, për kanë fjallin një pyetje është pak më specifike, më profesionale, si ku është, okay. Tjetra, për shumë... Pyetje fëmije. Dikujt, ati regjizorit finoj multiplikativ, i thanë, vdesin me gjithë më këta personaje. Përse, të finë, vdesin me gjithë më këta personaje. Se jemi ta i personi prallë si pandryshuar. Që janë shumë të këndshëm. Duhet të thosha, ka fëmijë që ti dallojnë që kanë shumë talent, që mund të jenë moderator, që kanë këtë dëshirën, që ta pushtojnë ekranin, që... Po shikon sot, unë mendoj që fëmijët janë shumë të ekspozuar me kamera, nuk janë si ne kemi qenë të ndrojtur, të utuar, s'dinim asgjë, do të thonë. Luanim lagje ku doon me lloj-lloj gjëra. Kemi qenë social, kreativ, po, me militar, me peta, me çka që na pinca, ku doon. Topa gropa, ato dromsa. Sa jonim se s'kishim, kemi qenë të lumtur. Tani kanë raketa dhe prap nuk janë të lumtur, do të thonë. Ne kemi qenë të lumtur dhe ndërveprojmë. Nintendo, Xbox, iPad, iPad, televizor. Exact. Kështu që ngeli aty për fantazi. Prandaj po them që ata i kanë provuar tashmë pak a shumë gjitha profesionet, në kuptimin edhe kamera ndalin, bëjnë foto, nuk i bën një foto në vit të Skënderbeut, bënim edhe dridhesh kështu. Ishin gjithë në njëti vend. Të njëjti vend. Po sa të ndonjë të gjithë në ndonjë makinë. Të njëjta veshje. Shqiptu që s'kishim ne të njëjtët prindër. Si të traumatizuar kemi qenë. E bukur kjo. Po fëmijët do ndryshojnë apo ata që nisin me ty? Ah, okay. Ndryshojnë. Do të mund të sjellim për audicion një pyetje dëmbesa. Se një pim për shkakun gënton shumë bukur. Janë të mirë pritur audicionet, si më thënë janë vazhdimisht hapura, sepse unë mendoj që nuk i duhet të mbyllur dera askujt në përgjithësi, apo sidomos fëmijëve. Sigurt. Çdo fëmijë që ka dëshirë të jetë pjesëmarrës. Na vepron tani që sa po e the, janë duke na parë gjithë halla teze, xhaja, vajzën çunin, dëgjoj, Bledin e kemi shoh. Por nuk por jemi profesionistë, nuk ndërmend. Por jemi profesionistë, tamam, kështu që ju lutem sigurohuni që fëmia mund të thotë diçka nëse duhet të vijë. Jo, patjetër. Do të thonë aty kush ka ardhur, edhe një fëmijë që është pak po të më flegmatik, më ndrojtur jo. Do të dhënë pak dorë gjithë fëmijëve pse jo, pse jo. Patjetër ka gjetur vetë. Çdo të diel ka shumë hapësira, çdo shumë mundësira që mund të ndryshohen dhe të keni audiencë të ndryshme. Dhe ka patur shumë interes që nga spoti që është transmetuar, nuk e di pse ka bërë kaq shumë efekt, domethënë, pse nuk e prisi. Ngjyra, ka energji shumë të mirë. Gjendje, gjendje të mirë. Mes të rriturve që i ke trajtuar për një kohë të gjatë, je marr 8-8 me ata ose i ke ftuar në tavolinë në shtëpi. Si kanë natyrë në lëre ti ke bërë me jetë natë me jetë. Me alkool aty në çikver kështu. Tek fëmijët, domethënë, kë do preferoje në punën tënde nga mënyra se si ta bëjnë pak më të thjeshtë, pra kur vjen puna tek emisionet e pjesa e moderimit? Nuk i ndaj dot, janë dy botë të ndryshme. Por nëse vëmë re, ti ke pa aq përvojë sa mua televizive dhe me personazhet VIP,
Në përgjithësi, njerëzit e rëndësishëm, artistët, janë shumë fëmijë brenda vetes. Ndonjëherë ke më nevojë të përkëdhelësh këta të rriturit se këta të veshur. Kështu që sa janë edhe të ngjashme dhe dy botë të ndryshme. Po unë mendoj që te fëmijët i ke edhe kënaqësinë, sidomos në moshën që unë jam, që si thua popularizohesh pak dhe tek brezi i ri, që kupton pak një brez të ri, që unë s'kam se si ta njoh ndryshe sepse nuk kam vet fëmijë. Dhe do thosha është një bot shumë e vështirë pa diskutim, por më e bukur se ajo e të rriturve, sepse edhe ti futesh prap tek nostalgjia jote, bësh për prap naiv, mendon që bota është e bukur, duke që bota është e bukur, por jo vetëm e bukur. Pra jeton në një dimension paralel, po e quaj, që më pëlqen më shumë se ky dimensioni i të rriturve, ku unë jam gjithkohës. Megjithatë, nga intervista që ti ke realizuar me personazhet më të rëndësishëm fakt të vendit, kush është ajo që e ke më të preferuarën nga të gjitha programet që ka bërë, qoftë Blu, qoftë me Bledi? Që e mban si pikën të ndërmë? Tani, ndonjëherë ne në karrierën tonë i referohemi impaktit që gjëja që kemi bërë ka krijuar në publik. Dhe sigurisht që Bluja ka qenë ndër formatet e para të atij lloji në Shqipëri. Dhe kësaj impakti i publikut ka qenë shumë më i fortë. Por unë kam qenë një djalë 23-24 vjeçar, shumë i ndrojtur televizivisht. Dhe kisha përpara njerëz shumë të mëdhenj, jo vetëm në moshë, por në atë që përfaqësohen. Por edhe në filluar që nga Kadareja. Ka qenë një listë shumë e gjatë, se më morën qetë të mishë, duko që ju filloni i përmëndi, se dhe kam heqë që ti kemë. Ti e kupton që unë karjerën tim në të intervjisën e parë, në emisionin tim të parën fare, e kam nisur me Ismail Kaderen dhe nuk e harroj, dhe më thënë, më falë se të ndërprejnë, duke e thejt njëri u të gvetja. Atëhere punoja në Klan dhe më shdashur të marë një konsulencë të madhe se harroj atëhere me Blendi Fevziun, me Arman Shkullakun, me njerësi që ishën aty, sepse duhet të startuja një emision me një personalitet si Kaderen. Që të godiste. Jo që të godiste, po që një vajë si unë, 22 vjeqare asë që... Ishe në sekletë të tua, pa dyshim, pa dyshim. Ka qenë lajmë në mes natë, gati një mdjetë e gjysë të natës të djelëve, dhe ajo e shtonë të dozën e emocioneve. Me gjitha të ato emocionet ishën të të bukura, sepse nga ana tjetër ti edhe kompleksoeshe dhe frenoeshe, se ndo njerë kërë ndihemi shumë të lirëshëm, kusim dhe në një gafë. Atje... E dhe shumë konfidenca, unë jam rikëtyr disa emisioneve që janë në YouTube, dhe duke shumë konfidenca, nuk më shkonë të mëndja që ti ishën një shtrejë. Kjo është një shtrija se tu ashtë të kamuflohesh. Të pjesën e emocioneve. Po kishë kam patu shumë. Cili ka ishën një që të kalën një shirë shumë të fort dhe të mirë? Nuk veçoj dot, se unë mendoj që gjdo njëri është unik. Nuk mund të them që kjo rëfimi ishte me i bukur dhe kjo tjetër ishte qka. Sepse dhe ndjesia atje, nuk e din, do shta dhe preqirinve që kishëm studo, kishëm kruar një atmosferë muzika, ka që një piano live. Pra e gjitha vinte, si tu ashtë natyrshëm, aq ngrohtë, sa që ti arroje që kishe kamera. Dhe e kishëm bërë dhe ndryqimin e nka si kamerat realisht mos duke, kishëm përveç një dritë të kuqe atje të ej. Kështu që kanë qenë rëfime shumë të bukra, po Elena Kadere ka qenë do të shamë e veçanta, sepse nuk ishte folur kur, ishte era parë që dilte në një ekran televiziv, dhe përmes këndë vështrimit saj në zbuluam një Kadere tjetër, se është tjetër gjukur të rëfen grueja. Dhe Paulo Coelho, pastaj që a i bërë edhe shumë bujë, sepse ishte po prap intervista e ti e parë për Shqiprinë, unë shkova në Francë, në shpinë e ti që intervistova, dhe ka qenë një moment fantastik karriere. Që faktikisht ishte taksur. Se një pjesë e shqiptarve thjesht e citojnë. Dhe në shumë gjëra, ti ke patur fanin të unë është për balë. Luajtëm dhe këshume shigjeta e mi knaqë, ka qenë shumë bukur, ishte taksur për Fevziu në fakt. Nga shpja votuse to ena, por Fevziu kishte për baljen Berisha Nanu, aso ko edhe shkonë të dotë dhe mëra fati mua. Por gjërat në bjenit, mua më karën se fate shumë bukur, këshume fati në të drejtë. Po, kam të intervjisa spektakulare me emra shumë të mëdhenjë, të cilët ja kështu më kanë ardhur për shumë, se... Rëndësi ka që ne kemi ditur të bëjmë punën pa ishë mirë sa personi fillestar të cilin dështë a e ishë të taksi. Ka qenë një kohë kur gjithë kishëm shumë pasione në fakt dhe kanë qenë fillimet e televizioneve në Shqipëri dhe sigurisht edhe qasja kërshi Shqipëris ka qenë shumë e madhe, ne kemi pasur fatin të marim artistat më të mëdhenjt kaliberit botëror që nuk e kuptoj pëse për shumë nësot është bërë ka ishë e vështirë, atëre kur vinin
Nena kam dhënë intervist nga Zucchero, tek, du më thënë, tani vin artistët e huaj dhe më probleme bën këta menagerët që jo, por shiko se nuk bëhet, se nuk jepet. Se tani shkyrën e para, ata për priqen të përfitojnë. Atëherë, gjithçka ishte e mundur. Dhe kemi bërë intervista me njerëz që kanë fituar Oscar, me njerëz që kanë bërë filmet e jashtëzakonshëm, me regjisorë që kanë fituar festival në Cannes, pra me njerëz të një niveli shumë të lartë që për fat të mirë televizionet shqiptare kanë mundur, sido që të jetë të kenë akses. Kemi edhe një fat këtu në RTS. Mendoj për shkak të Blendi Femziu ka bërë intervista. Ka bërë fantastike patjetër, pa diskutim. Shumë të mira dhe unë mendoj që Fevziu ynte ka ta njerëzit se këto intervista të ballë për ballë i qanë, edhe kur janë, domethënë jo thjesht politike. Sa bukur e tha, me zhëm i qanë. I qanë. Domethënë tani çaj unë më shumë se Fevziu po diku. Edhe kastajt, edhe profesorët. Tani se shkojmë ke, nëse hym në meditime, por duhet të pastë. Do thosha që se duhet ta lidh pak me atë që po thot Fiodora, pra kohë më parë ku televizioni ka qenë si një familje e madhe. Ku gjithë anëtarët kanë rolin e vet, qëllim të përbashkët. Për një qëllim përbashkët. Edhe sot e has, edhe në televizionet private, në disa, ka një frymë të këtill, po këtu në RTS këtë e kemi fat të madh, që ne jemi bashkë, jemi me njëri tjetrin, për njëri tjetrin, dhe bëjmë këtë, jo ekran, se tani nuk është vetëm ekran, është platformë, më sa mundemi, por rëndësi ka që ne japim shpirtin ku kushtohemi dhe shkojmë mirë me njëri tjetrin. Kam përshtypjen se është media partneri më i fuqishëm disa prej artistëve më të mëdhenj që kanë ardhur kohët e fundit, jo më larkë se sezonin e kaluar në kemi patur Ermal Meta që sot është numri një në Itali, dhe jo vetëm, pra duhet themi që ka patur një audiencë të jashtëzakonshme kur vjen puna tek të ftuarit që zgjedhin këtë ekran apo institucionet për të përcjellë si media partner që sigurisht na çon ne dhe ne prap mundësin t'i kemi këto intervista me këto njerëz. Duke u kthyer tek fëmijët, tek Ediela, mendoj që është dita jote më e mirë për të qenë në ekran. Si të duket? Mua më ka që unë të dilën nuk e kam qejf si ditë. Se është një ditë ku tani do ta kesh. Nuk po patjetër. Nuk di se çfarë të bëj. Është dita më edhe këto drekat jashtë Tiranë me ku duan. Të kanë ardhur në majtë mundës. Nuk dua. Dhe edhe unë nuk jam në natyrë që, do të thënë sa, do që lodhem, nuk jam në natyrë që të shtrihem tani në divan nga mëngjesi në darkë të shoh televizor. Jam aktiv si njëri, duhet të bëj. Nuk rrit atë një vend. Dhe më ka qelluar që të kem punë të dielave, ose më saktë kam zgjedhur punën të dielave. Që nga telebingo kombëtari që ishte dielën drekë, te bluja që ishte dielën darkë, e tani te kjo tjetra që është dielën në mëngjes. Shumë mirë. Kështu që unë do ta shijoj shumë. Okay. Këmb për mbi këmb në divanin tim ku shoh transmetimin dhe të dielën në mëngjes këtu në Radio Televizion Shqiptar me atë kafe që e marrim gjithmonë me vetë. Është live, nuk është me regjistrim, nuk është postproduksion. Jo, është me postproduksion, po si thosh, doja të mos ja hiqja këtë kënaqësi njerëzve që ta mendojnë se live është post production gjithë. Okej, okay, sigurisht sepse se keni lojra, keni fëmijë, keni okay, edhe për çështje teknike, po dhe fëmijët të mirë është të jenë. Është çdo të diel në orën 10:20. Orën 10:20. Për çdo emision të ri. Do ta shijoj pafund. Tani nuk e di se duhet shoh. Kjo do të thotë që nga emisionet e tretë për momentin je shkëputur apo po punon për ne. Sigurisht, nuk mendoj që njëra prej ashton tjetrën. Por mua në Radio Televizionin Shqiptar për momentin më kanë ofruar këtë gjë dhe jam shumë i lumtur për këtë. Por kjo nuk do të thotë që s'kem ndonjë gjë tjetër. Me qira fjala, nëse mund të flas shumë pak, ndoshta ju do të keni një rast, po sapo unë propozua dhe jam shumë i lumtur për këtë gjë, prezantimi i festivalit në të fëmijëve, Eurosongu, pra ku disa fëmijë do konkurrojnë për të përfaqësuar Shqipërinë. Shumë perfekt. Një tjetër aktivitet i rëndësishëm i Radio Televizionit Shqiptar, kështu që ju falenderoj që më besoni. Pra kjo puna me fëmijët, që ja, vërtet është një fjalë energjike. Është një festival, se nuk e kam. Është festivali i këtij. Jo, mua nuk më kanë ofruar festivalin. Por jam në kohë, besoj, kam kohë që ta prezantoj. Okej, kam mundje të festivali më adhë shkëtyrë si qëllim vetë vete. Ne, se letë mbetemi të këfëmijët dhe të ngjarjet pozitive, suksese me këtë sezon të ri. Edhe për mundësim për të bërë pak promo, në një program që ndiqet, edhe në një orë ku zakonisht e familjarë të gjithë në televizor. Kalim deri të dhejde, fund të mbarë. Do rishme ne për orës hofin, apo do t'i kështë? Në më ri. Në ri, shumë mirë. Pas pak do t'kemi mërë shumë mirë. Po, nuk ri pa falu, shigjetarë. Wow, dypeshore, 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 do bëjë nami pas pak. Mos ikni se do zi. Shkemi një hapësirë publicitarë, i kthehemi për horoskopin e fundjavës, mos u largoni.